Detajet e reja, vdekja misterioz dhe 4 turistëve në qerret, mbërrin hetuesit rus. Një hetim i përbashkët mes hetuesve shqiptar dhe rus do të kryhet për zbardhjen e vdekjes së 4 turistëve mbrëmjen e ditës së premte. Përveç hetuesve shqiptar, prezente do të jenë edhe ata rus. Kërkesa që të japin ndihmën e tyre dhe të jenë në kontakt me çdo veprim hetimor për zbardhjen e kësaj tragjedie është bërë nga autoritetet tona. Pas kësaj kërkesa, oficerët e ambasadës ruse që ndodhen në vendin ton janë duke u marrë informacione në kohë reale, por edhe duke ndihmuar hetuesit shqiptar. Gjatë gjithë ditës së djeshme është kryer ekspertiza mjeku ligjore në morgun e kryeqytetit. Të pranishëm në këtë proces ishin edhe përfaqësues të ambasadës ruse. Tashmë pritet që këtë të hënë mjekësia ligjore të dalë me një përgjigje zyrtare për shkakun që solli vdekjen e 4 pjesëtarëve të familjes ruse, si edhe të shuajë të gjithë dyshimet e hetuesve tan. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube Jeto Shëndetshëm.